Naim Frashëri, Ëndërimet. Zoti. Kupa e lartë që s'ka fund e s'ka kufi, qielli që shpërndan ergjën dhe derdh flori, qendër zbukuronjësit pa numërim, enda cakët që vëzitin pa pushim, në çdo qas e çdo mëngjes e çdo ndajnat, çtë shehsyrin në tërthoren gjëre gjatë, gjithë lule trajt e tyre ngjyra era, gjithë drunjë të kokrat gjethe dhe të tjera, zhegu, ftohma dhe pranvera bukuroshe, era, kroj dhe lëndina gjelbëroshe, bota e zogjvet me të ëmblat ligjërime, gjithësia me të fshehtat kuptime, që të gjitha i falen Zotit të krijimit, pa lexo këtë fletore të besimit. Në çdo vend që hedh njeriu të zbehtin sy, dritën e Zotit të vërtetë të sheh aty. Plot fuqi pa shëmbëllim e pa kufi, mençuri që se rrok mendja Perëndi. Kreti lash, thashë theme tani më, s'do dëgjoj veç gjuhën që më flet pa zë. Kjo kupore e pafund që kemi sipër, këto shkronja, këto radhë dhe ky libër, të ati fytyrën çfaqin gjithë këto. Lexo veten o njeri, këtu kërko, se jeti më këm si ti në jetë, vendi pre nga del në shesh dhe sari fshet, pikës e të thedhit det të gjallërisë dhe një afsh nga shpirti madh i gjithësisë. Për krijuesin e përsosur flet çdo sen, hirin e fytyrën e tij shoh në çdo vend. Zemra që spushon së hedhuri në gji, flet për të dhe për të fshehtëzën e tij. Lajme nga ai më sjell çdo gjë e gjallë, emrin e atij çdo lule ka në ballë. Gjithë gjërat që nuk numërohen dot, shqipërojnë emrin e krijuesit Zot. Dashurojnë atë pa dridhen ytet lirë, pa koke, pa këmbë, ende në hapësirë. Enden dhe sicili sish në vend të vet, dhe nga rruga e tij kurrë nuk rrshet. Njeri duke u vërtitur diç rrëfen, tjetri duke vezulluar diç zbërthen. Ai është shpirtduronjës i empirit dhe burimi i jetës, dritës dhe i hirit. Nuk ka fund çudi e tij, nuk ka kufi, s'numërohen dot të tijat fshehtësi. Te njeriu ke pasyrën e Perëndisë, ndaj hiq dorë o njeri prej ligësisë, nga e drejta rrugë mos u ndaj, të mos thuash ç'bëra unë pastaj. Bëhu shok e mik me gjithë njerëzin, mërgo shtypjen, ligësinë dhe mërinë. E si munden që të bëhen pluhur vallë, vepra e mirë, shpirti i lirë, zemra e gjallë. Po që se nuk do njerin, si e njeri, shpirt e zëmër s'janë gjë pa lirtësi. A i birë që do njerin, a i ka Zot, ndaj nga zemra jote ktheu vështrim plot. Ne e dinim ndryshe rrugën e Perëndis, pa e lam dashurin ndaj njerëzis. Të lirë shpirtin, o ti miku besëdlir, që kështu të gjesh pastaj të Zotit hir. Ndrite zemrën, baje larg nga ligësit, që të bjerë tek ajo e madhja dritë. Naim Frashëri, Ëndërimet. Zoti, viti 1882.